Erion Brace jep lajmin e mirë, pagën minimale 400.000 lekë dhe tatimin 0, mezi pres ta firmos. Zvendës kryeministri Erion Brace me anë të një postimi në rrjetet sociale Facebook në ditën ndër kombëtarët e punëtorve ka deklaruar se mezi prej të firmos për pagën minimale 400.000 lekë, tatimi 0 për këtë kategori. Brace kujton se tatimi 0 është në fuqi për biznesin e vogël dhe për të ardhurat e punëtorve të bujqësisë. 1 maj, me punëtorët, çdo ditë në Divjak e Lushnjë, kohë e shkuar mirë. Ishte me punëtorët, disa prej tyre janë këtu. Tani me zepres të firmos për pagën minimale 400.000 lekë, tatimin 0 për pagat deri në 400.000 lekë. Ndërkohë, tatimi 0 për fitimet e biznesit të vogël është në fuqi. Tatimi 0 për të ardhurat e punëtorve të bujqësisë është në fuqi. Punë të mbarë. Shprehet Brace.